Prej dy ditësh, mazhoranca dhe opozita janë futur në një proces të ri negociatash për të gjetur një zgjidhje për të dalë nga ngërçi politik. Edhe pse negociatat kanë qenë intensive dy ditët e fundit, pas vizitës në Tiranë të zvendës sekretarit të SBA-s, Hoyt Brian E, zyrtarisht palën dhan lidhur me datën e zgjidhjeve parlamentare. Nga një ran, kryedemokrati Lulzim Basha deklaron se ka pranuar paketën me Karli Ster pa asnjë kusht të ri, ku pjesë e paketës është edhe data 16 korrik për mbajtjen e zgjedhjeve, por nga ana tjetër, Kryeministri Rama i shpërgjigjur që të mos fshihet pas paketës me Kalister, por të fokusohet tek oferta që kanë në tyes. Kundër të tjera, është edhe data 30 qershor si lëshimi i Ramës për shtyrjen e zgjedhjeve. Në emër të opozitës, ju informoj se prej ditës së djeshme në orën 12, opozita ka pranuar pa kushte propozimin e integruar të prezantuar si zgjidhje për krizën politike nga ndimës zëvend sekretari i shtetit Hoyt I. Duke konfirmuar pranimin e plot të propozimit të integruar, ju bëjmë thirrje që ju të konfirmoni publikisht pranimin pa kushte të propozimit të shteteve të bashkurat të Amerikës për t'i hapur rrugë zbatimit të kësaj pakete me qëllim garantimin e kushteve për një proces zjedhor të lirë dhe të ndershëm për qytetarët shqiptarë. Duke shpre bindjen se propozimi i shteteve të bashkurat të Amerikës përbën rrugën e dur për zhjithën e krizës, konfirmoj ka dishmërin e opozitës për implementimin e plot të saj pa as një vonesë. I me ka qënë edhe reagimi kryeministrit Rama në përmjet një postimi në Twitter, ku i kërkom bashës që dhe mos shiet pas paketës me kalisër. Mos fol në emër të shtetëve të bashkuarët Amerikës, se flasin vetë. Lëri letrat publike, mos u fshi pas me fokusohet e koferta që kene të ryez. Pak para këtyre deklaratave dhe ambasadori Shëbak ka zhvilluar dy takimet ndryshme me kreun e opozitës dhe kryeministrin. Filimisht, Donald Luk ka qenë në selinë e partiz demokratike, ku për afro dy orë ka diskutuar me bashën në lidi me propozime dhe gjetjen e zgjidis për daljen nga kriza. Me njërë pas të i takimi, Luk ka shkuar edhe në Kryeministri, ku është takuar për afro 20 minuta me Kryeministrin Rama.